Për të folur më shumë këto deklaratat të presidentit francez Emmanuel Macron, unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto mende për një bisedë nga Prishtina zotin Petrit Selimi, ish ministri jashtëm i Kosovës. Zoti Selimi, përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania. Përshëndetje dhe juve. Për të folur për këtë deklaratë të presidentit Macron që me sa duket gjatë orëve të fundit ka patur kaq shumë reagime dhe komente. Edhe pse ka patur një reagim të fundit, një sqarim më saktë nga ana e zyrës së presidentit Macron për të duke përgjigjur kështu interesit të mediave se çfarë konkretisht do të thoshte Macron në Tiranë lidhur me liberalizimin e vizave për Kosovën. Ju si e keni lexuar zoti Selimi? Gjithsesi ishte një konfuzion i përkthimit po intencës së presidentit Macron. Konferenca për shtyp me kryeministrin Rama nuk kishte tone optimiste, si do që tjetë, dhe kishte tone të qortuese. Dhe në të vërtet nuk është edhe shumë larg nga ajo që zoti Macron kishte thënë me 28 gusht vëmendja jonë politike po dobësohet dhe po harrohen deklaratat sepse ngjarjet po janë shumë të shpeshta dhe shumë dramatike. Po gjithsesi në fund të gushtit presidenti Macron e pat paralajmërim një për Kosovën se çështja e vizave edhe mund të kthehet në tavolinë, është një karem apo një vegël presioni jo fair, një vegël jo e mirë, jo miqësore, por gjithsesi vegël e cila është në tryezën e BE-s, nga se jemi ne ata që kemi nevojë për liberalizimin e vizave, ndërsa është BE-ja përkatësisht shtetet anëtare ato të cilat e kanë një vegël presioni të re, të vjetër ndaj Kosovës. Dhe çështja këtu nuk është se si ta interpretojmë deklaratën e Macronit, po ndoshta më shumë se si të bëjmë lëvizje, lobim, avokim dhe implementim të pikave të dialogut që kemi me Washingtonin dhe Bruxellin, ashtu që një, mos të ndodhin çfarë do kërcënime realizimi tyre për viza, dy, të hiqen sankcionet të cilet po harrojmë se ende jemi duke i vuajtur dhe që kanë pesh tashmë disa qindra miliona euro të humbura apo të suspenduara për Kosovën, dhe thjesht të kthehemi rrugës së rrehur të sigurt të integrimeve euroatlantike. Do flasim edhe për këto që i cilësuat si detyrat të qeverisë së Kosovës, pra lobimi, mënyra se si duhet cilë tani Qeveria Kosovës, por kisha edhe një pyetje për qëndrimin e presidentit francez Emmanuel Macron, qëndrimin e Francës në tërësi kundrejt Kosovës. Ndërsa të gjithë presim sankcione ndaj Serbisë, a është i drejt kjo qasje presidentit francez ndaj Kosovës, ku pikërisht në territorin e Kosovës ka patur një sulm terrorist nga grupet armatosura serbe? Gjithsesi se na kemi drejt. Na kemi drejtë morale, na kemi drejtë edhe politike, na kemi të drejtën sepse në teritorin tonë ndodhe një sulm terrorist, por e drejta edhe politika dhe e drejta dhe diplomacia nuk janë gjithmonë në të njëjtin rang apo në të njëjtin drejtim. Ja që kemi të drejtë, çka tash? Ja që një pjesë e perëndimit konsideron se Kosova ka detyra të shtëpisë të papërfunduara, dhe konsiderojnë që presionin ndaj Kosovës më lehtë se ndaj më i Serbisë, dhe çka tash? Pra çështja është çfarë duan të shohin ata, zoti Selimi? Çfarë duan të shohin? Ajo që kemi të drejtë, gjithsesi nuk na ndihmon në përfundimin e asaj se çka duan të shohin ata. Shikoni, na kemi aliat kryesor të cilët kanë sjellur pavarësinë e Kosovës dhe lirinë e Kosovës, SBA-t, Washingtoni, dhe kemi Bruxellin si shtëpi, familje, ku dëshirojmë të antarësohemi që si në NATO, në familjen atlantike, ashtu edhe në BE, në familjen europiane. Pra, janë një mëri kushtesh që duhet plotësuar. Dhe këto kushte, ose do t'i pranojmë, ose nuk do t'i pranojmë. Mund të kemi të drejtë, shpesh, dhe shumë shtetet tjera kanë pasur të drejtë, por nuk ka mundur të lëvizin për para. Maqedonia ka ndru emrin në Maqedoninë Veriore, ndoshta ka pasur të drejtë, por pas 25 viteve që ka pritur në koridor, vetëm me ndryshimin e emrit ju lejua të hinë në NATO. Prandaj, tash, kogja është mirë të him në dialog të thellë, mos të harrojmë diplomacinë, të ulemi me miqët në Washington. E kemi administratën Biden, situata në botë nuk po lehtësohet, e kemi pasur luftën në Ukrainë, tash kemi dhe një luftë tjetër në gjirin persik.
ndoshta do të dalë në krizë tjetër. Pra, në kohën kur e tërë bota po fokusohet në kriza të llahtarshme, ku më mira njerëz po vdesin, ne do të fokusohemi tek solucioni. Si t'ja lehtësojmë alatëve tonë jetën dhe si ata të nivon neve të në rritur jeta jonë. Çfarë sugjeroni ju, çfarë duhet të bëj tani qeveria e Republikës së Kosovës? Është lista shumë e thjesht e pikave që kanë definuar me qitan, për të cilat jenë pajtuar na, do më thonë edhe kryeministri Kurti, edhe prezidenti Osmani janë pajtuar se duhet të bën zgjedhje të reja në veri, janë pajtuar se duhet të ketë një proces demokratik dhe janë pajtuar që të implementojë marrëveshjet e kaluara. Por, pas Banskës, pas sulmit terrorist, gjithsesi se Kosova ka nevojë për garancione të reja në këtë proces paralel. Pra, derisa ne po implementojmë atë që kemi premtuar, kemi nevojë për garancione qoftë pjesëmarrjes së Kosovës në paketin për paqe si hap të parë drejt antarësimit të NATO-s, qoftë në njohjen nga Greqia dhe shtetet tjera mos njohëse. Pra, kemi nevojë për garancione ekstra në procesin e përmbushjes së obligimeve tona. Po të anisim për hapin e parë. Nësë është për shembull organizimi i zgjedhjeve në veri, e ja të bisedojmë me aleatët tonë, edhe të kujdesemi që mos ketë më një listë serbe e cila bën presion total në popullatën atje duke detyruar të votojnë në njërën apo tjetër mënyrë. Ta demokratizojmë atë proces me përfshirjen e BE-s, me përfshirjen e miqve, organizatave si NDI, IRI, dhe ta krijojmë një peizazh shumë demokratik, po së paku ta përfundojmë këtë detyrë shtëpie. Ta përfundojmë këtë proces e cina ka mbetur virë dhe sigur dhe nuk në lënë do të lëvizim në proceset dhe më të tjeshtë. Pas të e vinë hapë jashtë një asociacionit, dhe këtu tash kemi një argument shumë të fort për nga sulmi terrorist për nevojat e një kornizë shtesë të sigurisë për Kosovën, që nuk do të ketë në asnjë mënyrë instrument që mund të përdoret kundër Kosovës, dhe aleatet tash besoj që në pozitë shumë të mirë të na mirë kuptojnë po të fillojmë na me hapin e parë. Po ne nuk përbëjmë do të hapin e parë, as të hapin e dytë, as hapin e tretë, dhe duket si në disi jemi ngujuar në qëndrime tashë e disa muaj, dhe po shpesoj se ndoshta paria qeveritare e Kosovës, prezidentja, e cita disa jo më parë ta, e ja të bisedojmë me Amerikanët për një statut të asociacionit se bashku më aleatet, a besoj që prezidentja Osmani pa shumë mirë, dhe në atë rrugë duhet të fokusohemi dhe qeveria Kosovës, kuvendi, një shumicë e madhe, masive, për 51% që ka përgjithësinë kryesore për qeverisë në këtë vend, të gjejë një rrugëtim, një dalje, një solucion në këtë dialog, jo me Serbinë, në dialog me miqtë tonë, në dialog me Washingtonën dhe Bruxellin. Momentalisht, këtë dialog duket ende për kunder situatës të krijuar në veri, në disfavor dhe në disbalancë në logaritonën. Pra, ende për shifët një disproporcion i mardhënjive dhe reakcioneve ndaj Kosovës dhe ndaj Serbisë. Kjo nuk është vetëm faji perëndimit, kjo është pak edhe faji jonë, ndoshta mesazhi jonë nuk është i qartë, ndoshta mesazhi jonë është insistiv pa prodhuar diçka më shumë se insistimeve, pra ndoshta ka ardhur koha për një vetë analizë dhe të ndryshojmë pak qasjen, ashtu që ta kemi Washingtonën dhe Brukselin në anën tonë. E shihni, do me thënë, gjitha këto që ju përmëndët, e shihni të ecë në këtë rrugë qeveria e Kosovës? Unë jam qytetar i thjeshtë Republikës Kosovës dhe besoj se si cilë qytetar ka qef të shef vetën Kosovën në rrugëtim të mirë me rezultatet të prekshme dhe vizibile. Ne kemi rezultatet të prekshme dhe vizibile në veri në aspektin e jo, e kisha fjallën masat që, do me thënë, hapat që pëndërmerë qeveria, qoftë në dialogun me aleatët, pra një farë mënyre të ecë në linjën e tyre, apo e bën këtë aktualisht qeveria Kosovës pas ngjarjes së Banskës? Ndoshta ka diçka nën tavolinë, diçka që nuk shohim ne, komunikim konfidencial, po shpresoj që ka, po shpresoj se po ndodhin gjëra të cilat ne nuk i shohim, se thjesht nuk kemi pjesë vendimarrjes apo proceseve të dialogimit, por momentalisht hapta që ka përshivet është një nervoze prezidentit Macron, disa vërejtje miqësore nga kancelari Scholz, një insistimi amerikanëve për asociacionin, pra mesazhet që ishin para një muaj apo dy muaje nuk është se ndryshuan tek perëndimi.
dhe mesazhet tona nuk është se ndryshuan. Pra ne kemi të dy palët këtu, edhe ndërmjetësuesit dhe miqtë më të mëdhtë Kosovës, aleatët e Kosovës, të cilët nuk është se ndryshuan këndvështrimin dramatikisht pas ulmit terrorist. Si ta ndryshojmë na çastin ashtu që të përfitojmë maksimal nga ky gabim trashanik, ky sulm, jo vetëm gabim, ky sulm i qëllimshëm i Serbisë, që mos ta lëmë që gjaku i policit Bunjaku të shkon hoq, po thjesht të merë një epilog ligjor, gjyqësor, politik në të mirën e popullit, në të mirën e shtetit të Kosovës. Kjo është tash çelësi dhe presioni, detyra e qeverisë së Kosovës. E qartë. Kisha edhe një pyetje të fundit, zoti Selimi, në fakt në aspektin teknik, si ish ministër i jashtëm. Thatë që deklarata e Macron nuk ishte në tone optimiste dhe ishte në të njëjtën linjë dhe me deklaratën që ai ka bërë në fund të muajit gusht. Sa gjasa ka që një vendim që ka marrë Komisioni Europian dhe Këshilli Europian, që është liberalizimi i vizave të Kosovës, të zhbëhet? Në qoftë se një vend vendos e bllokon, le të themi, apo vendos veton, sa gjasa ka për ta kuptuar? Për ta kuptuar, liberalizimi i vizave për Kosovës tashmë nuk vlen për një vend. Është Spanja, ajo që edhe pas liberalizimit nuk do t'i pranon kosovarët në pasaportat e veta dhe vizat dhe procesin e liberalizimit për pasaporta kosovare. Pra, ekziston një mundësi që një shtet do shta unilateralisht të vendosë që une nuk përfshihem në këtë proces dhe nuk vazhdon këtë proces për neve. Po Franca nuk e tha këtë. Franca më shumë po kërcënon se nëse nuk ka progres apo nëse ka blokadat e modifikimit procesin e dialogut, që është qasje jo fair, nuk është qasje e drejt, për qasje cilën është momentarisht me cilën për të balafaqu. Pra, është këtë të diskutojmë për drejtësi në marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe këtu, Franca nuk mund të ndërdojnë procesin e Komisionit dhe Këshillit Europian, janë të hapa që janë bënë në Parlament Europian, në 4-5 institucionet të ndryshme, dhe duhet një zhvillim dramatik, konsensual, i të gjithë bashkimit Europian, që vizat të suspendohen për Kosovën. Pra, nuk kam do një frikë se vizat mund të suspendohen, por kam frikë se ambiguiteti politik dhe kriza që mund të shpërten mas një jave, dy jave, tri jave, për shkak të mos zgjidhjes së disa kapitujve të hapur, mund të krijojnë konsekuenca që pastaj kanë edhe efekte negative në liberalizimin e vizave. Ju falenderojmë shumë, zoti Selimi, për intervistën në Euronews Albania. Faleminderit. Faleminderit ju për ftesën.